Ditën e 7, emërtimi i fëmijut. Ditën e 7, hekja e flokëve. Dhe në ditën e 7, thërja e kurbanit për fëmijun, e cila quhet akika. A njeriu i cili ka fëmi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ka djalë, i therë dy dele. Nëse ka vajzë, e therë një dele. Dikush mund ban pytje pse? A na thamë fillim që nuk ban me dalu, nëse të lindë djalë, mu gëzu, nëse të lindë vajzë me të pri shefi. Pse për djalë dy e për vajzë një? Pse? Nga sa ashtu ka thonë kush? Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kjo mjafton për neve. Nëse lindë djalë, dy dele. Nëse lindë vajzë, një dele. Tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, akika i rin e lidhur, nyja e shejtanit, rin e lidhur për fëmijun e posa lindur. Deri kur? Deri kur të theret kurbani. Dikush thot, a ban me i dhën të holla, sa kushton një dele? 100 euro, i jep 100 euro, sa da ka? A dhe e qon në vendate, mishin e deles, dikush e han, dikush nuk e han, me a dhën të holla, ndoshta i ban dobi dikujt ma shumë. A është ka akika? A nuk është akika, po çka? Pa tjetër duhet theret kurbani. Dikush thot aban me therë diçka tjetër. Dikush ka pasuri shumë, dhe pse mi therë dy dele? I theri dy lopë. Halo ma mirë. Aban, a ka ihtilaf mesin e dietarëve. Ma e sakt është që jo, dy dele, delele të theren, ashtu si që ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. E nëse nuk theret ditën e shtatë, ose aban mu therë para ditës 7 apo pas ditës 7, tha Imam Ibnul Qayyim el-Jauzi rahimullah, ditën e 7 është prej sunetit. Nëse therët para ditës 7, akika vlen. Nëse therët pas ditës 7, për sëri akika vlen dhe është në regull, po më e mira është ditën e 7. Ndërsa në një transmitim thuhet që nëse jo ditën e 7, ditën e 14, nëse jo ditën e 14, ditën e 21, edhe pse ky hadith është i dobët. Nëse jo ditën e 7, cilën do ditë që e therë, kur të kesh mundësi, është në regull dhe kjo është prej sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, edhe pse ka pak apo rallë prej dietarëve të cilët kanë thonë therja e kurbanit për fëmijën është wajib, është obligim, ndërsa shumica e dietarëve, gati gjithë dietarët, kanë thonë që kjo është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E nëse njeriu kalon në një moshë pak më të rritur, nuk është herë ditën e 7, po as vitin e parë dhe dytë, i ka bo 5 vite apo 10 vite, a ban me therë kurban për te, ban me therë kurbanin edhe nëse është rritë. E nëse ka kalu në një mosh, edhe pak ma të rritur, 20 apo 30, a përfundon, me gjithat ka mundësi me e therë kurbanin. Nëse e therë prindi, kjo është përgjegjësia e ti. Nëse nuk e therë prindi, atëherë ka mundësi njeriu ta therë kurbanin edhe për veten e ti, deri në atë moment që të zgjidhet ajo një e lidhur e shejtanit dhe të lirohet njeriu prej ati nga cmimi të shejtanit.